Ka dështuar zgjedhja e kryetarit të dhomës e përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, diçka që nuk është parë në Kongres për një shekull. Udhëheqësi Republikan Kevin McCarthy dështoi në përpjekjen e tij për të zgjedhur kryetar. Hera e parë që nga viti 1923, që asnjë kandidat Republikan apo Demokrat nuk u zgjodh që në raundin e parë të votimit në postin e kryetarit të dhomës së përfaqësuesve, e cila ka 435 antar. Ai nuk arriti të zgjidhet kryetar pas 3 raundesh votimi, ku 20 legjvënës konservator votuan kundër kandidaturës së kolegut të tyre Republikan. Kongresmeni nga Kalifornia nuk u votua 3 herë radhazi dhe është e paqartë se cila mund të jetë rruga e tij drejt fitores ku dhoma e përfaqësuesve të kthehet për të provuar gjithçka nga e para. Ligjvënësit amerikan do të vazhdojnë të votojnë derisa një kandidat të fitojë shumicën. Ende nuk dihet nëse do të ndryshojë qëndrimi i grupit që e kundërshtoi McCarthy apo nëse mund të shfaqet ndonjë kandidat i ri. Republikanët kanë fituar një shumicë të ngushtë 222 me 212 në dhomën e përfaqësuesve pas zgjedhjeve të mesmandatit, ndërsa një vend është momentalisht vakant. McCarthy, i cili shërben prej 16 vitesh si ligjvënës nga Kalifornia, do t'i duhet të siguroj të paktën 218 vota për të bërë kryetar. Në raundin e tretë të votimit, 202 republikan votuan për McCarthy, pra 16 më pak nga vota që i nevojiten për të zgjedhur kryetar. Në ndërkohë, senatori e Washingtonit Patty Murray është e para grua në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që betohet si presidente pro tempore e Senatit Amerikan. Në këtë proces, Murray me njëherë dhe përkohësisht bëhet personi i dytë në radhë për presidencën. Pozicioni i presidentit të Senatit është zakonisht i tretë në radhë për presidencën, pas vendës presidentit dhe kryetarit të dhomës së përfaqësuesve, por aktualisht nuk ka asnjë kryetar të dhomës. Murray, 72 vjeçë, një demokrat i zgjedhur, kohët e fundit për një mandat të gjashtë, do të kryesojë gjithashtu Komitetin e Fuqishëm të Ndarjeve të Senatit në Kongresin e sapo filluar të 118, duke e vendosur atë në një pozicion kyç për të drejtuar miliarda dollar shpenzime federale. Unë ndjej peshën e përgjegjësisë, tha Murray. Unë nuk mendoj se vendi ynë dëshiron të shoh kaos tani. Unë mendoj se ata me të vërtetë duan që ne të punojmë së bashku dhe të sigurohemi që ne po financojmë prioritetet dhe po kalojmë politika që ndihmojnë njerëzit e zakonshëm, theksoi ajo.